Befasosa Zanguri, nëna e Krishtit Maria, kishte emër shqiptar, provat e mia. Ambientalisti sa Zanguri ka bërë një deklaratë të befasishme. I ftuar në një mision, ai u shpreste në bazë të studimeve të tij, emri Maria i nënës së Krishtit është emër shqiptar. Ai ka theksuar se Maria është emër mbarësi, po të vësh bë në gjuhën toskërishte është mbar Maria, mar është në gjuhën gegërisht. Ta marim seriosisht, faktet dhe librat janë të shumë, por e vetmja gjë është që shqiptarët bëjnë shumë, aq sa nuk bën dot Europa Bashk, por shkruajm pak dhe nuk dim fjalë. Edhe Maria është emër mbarësi, po të vësh bën në gjuhën toskërishte është mbar. Maria, mar, është në gjuhën gegërisht. Dhe Finiqi kishte 9000 emra në praktik dhe 500 emra i kanë në për librat kishtar. 500 emra Marie, 200-300 para Krishtit, pra aq emër i përdorur si në veri apo edhe në jug në atë ko. Sa që është një emër pothuajse zyrtar dhe Maria ka si... Nuk ka si shpjegohet ndryshe se etimologjia fjalës thot i madhi Albert Nikolaj se kuptimi fjalës dhe i emrit qëndron brenda emrit. Për shembull, në qoftë se ti thua Afrodita dhe ata e shpjegojnë, shkuma e detit nuk ka lidhje, kuptimi është brenda emrit, Afroditës, ka thënë ndër të tjera ai.